prej meseleve të mestit, që ta i pehek na mestin, po, që kjo a mest, qka ashtë? Ashtë dhe thot me mor mest për mi qëra. A i keni ngu këtë meselit? Me mor mest për mi qëra. Hadjia po thot që kjo s'pang. A qështë hadjia? E, që ta i nga, kje foli dhe thot një laf, qëra për fanata. Edhe qëka qëra? A i kemi qëra. Që kje qëra për? Që ta i une kamelon. Shka u bon? Sponen dupa. A i kemi qëra. Që une qëta i komunon a melon dupa, ma kjo sponen. A me esti, kjere? Sponen dupa. Djetarët e mizhebit hanefi, ma në menë, qëta jam të folëm, fik hanefi, nuk jam të përzi fik atë qërë, se dikush mund të më thonë që kësë për njofë kasë sunet, as hadis, as ajet, as kur gjohë. Na pinë fillim, këna thonë, jemi duke spjeguë dhe thotë qka, fik hanefi, këtu shkruun qka, el fik hua hanefi, u e dhib dhe të gu, fik hanefi edhe argumentet të tina, dhe thotë djetarët e fikit hanefi, nuk e kanë morën fikin pimenës, së kur ka shumë njerëz i thojnë, këto me kjasë kanë punë, jo, unë e jam të folë qëtaj me kjasë, jam të folë me hadithe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, hadithe që ka i transmitojnë sahabë të matë mdoj, sahabë të bedri. Si pas mezhebit hanefi, po thojnë, me konë se qërapi, ashtë indresht me material të fort, do shtë ashtë i leshit, ose ashtë pamuk, ama pamuk i fort, qka kurelen, ne në dub, që atina qërapit banë midhon mes. Po me konë se qërapit ashtë i hol, edhe nuk ne në kom, a pëtën ati qërapit mes nuk banë me idhon. A i kuptum që të meselit. Dhe thot, si pas me zhebit hanefi, thot, el gjawabur rëkik, la jes lehu meshu alejha, thot, qërapit i hol, nuk banë midhon mes atina. Ljen el gjërëb fi urfi selef ma kjane muttëkhidhen li defi se qërapi në kohën e selefive dhe thot ka përçëndim kujna sahabeve nuk i kanë vesh për mod se na që taj qërapat për shka i veshna sot qërapat kush i ka vesh a i vesh pëse i vje ftofta jo nuk i ka ftofta si 40 ashtë temperatura e mërvesh po i kira vesh shka marrë ashtë për shkun gjami pa qërapa edhin e pjasajnë a marrës, e pëtë një vesh të qërapin a manzët ashtë. A man kohën e sahabeve, qërapin përshë e kanë vesh, e kanë vesh kër a konë ftoft. E qërapi i ftoftit, kër veshët, ashtë qërapi trash. Apo këpëtën që të punë. Dhe thotë, ato i kanë vesh qërap kër a konë ftoft. Kanë vesh qërap të leshta për mësmjardën ftoft. Ama qërapin e holë, shkana e vesh të sot, dhe thotë, ashtë qërap mode, apo ashtë qërap tradite. Ashtë qërap dhe thot, nuk ka përftoft, ba ashtë përshka për mos më të dokën kam. E për ata syje shka thëjnë, thot dhe thot, nësa atë qërap i hodhë, nuk i pët mest. Pse, si ke vesh piftoftit, për i ke vesh se ashtë, dhe thot, moda, ose e kina tradit mi vesh qërapat. Ama qaj qërap shka veshet përftoft, së kur shka atë qërapi i lesht, atëherë dhe thot, atina qërapit ju i pët mest. E qëtahi qiki jo meselit, që ta shkem të folën, kjo është mesele e i gjithihadit, mesele e kjasit, qka djetarët e mezhebit hanefi e kanë bo kjas, dhe thot qërapën e trasht me mestin, se mesti po veshka përftoft, edhe qërapi i trasht po veshka përftoft. E ki po, verës pak njerëzi i shofmi me mest, ha? Shumë pak njerëzi dhe thot i shofmi që i veshin mestin, pse se ma shumë e fuj veshin dimit, përshka se ve piftoftit. A është në qarë tëre që në do thotë meselit. Pra ta s'fije pra, thojnë se midhonën mes qërapave të hodha nuk banë, po qërapi do thotë du të më konin i trashë si pas mezhebit hanefi. Ndërsa, si pas mezhebit shafi, si pas mezhebit shafi, qërapit nuk i pët hiqë mes. A kemi qarë, si ka të njerë kër i shofin disa djemë, ti e dhonë mes, për shemë, qërapit thoi këta mezhebi shafi. Jo, be, nuk ka mezhebi shafi ki. Se të mezhebi shafi dhe thot mes qërapit hisht nuk i për deshke i trash, deshke i hod, deshke qëfar e ke qërap dhe thot mes nuk i për. Ato e kanë shtërëngu halo ma tepër. Ndërsa në këtë punë, kush e kanë liru ma shumë? E kanë liru e dhe thot hambelit.
dhe thot të mezhebi hanbeli dhe thot e kanë liru. Për shka? Për atë arsye se ato kanë hadithe për pejgamberi sallallahu alaihi wasallam prej Mugire ibn Shu'be. Çiki Mugire ibn Shu'be ashtë qikish ka e kish prit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me i brek për me mor abdes. E kish taj për qa për thot? Thot të wadda an nebiju sallallahu alaihi wasallam. Thot njëherë e kumpa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam të mor abdes. Wa mesaha, edhe thot i dha mes kujna gjaurabejni wa në alejn. Thot i dha mes qerapave edhe nalëve, me të cilat ish pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe thot pejgamberi pas ka pas dveshta qerapa edhe nalë, edhe qerapave edhe nalëve i ka dhonë, dhe thotën mes. E qëta i këto djetartë e mezhebit hambeli, thot ashtë qerap, po qfar qerapi ashtë matane na nuk e hollojna. Desh ke i hull, desh ke i trash, apo të në ashtë që shashtë, dhe thot nuk e hollojna. Por, qëtahi, po këthejme me një meselë, shka nuk e kina këtu veni, po me dit, me dit se edhe kësi gjona dhe thot ka në fikin e madh islam. Se fikin nuk ka vetë që kjo nash ka pespigojna. Kjo ashtë një e katër të e fikit. Apo të në, po ka fik hambeli, po ka shafi, ka fik të shijave, apo të në. Te mezhebi shijave, apo Tiranit, që ka i thojnë, që re kiko ka mezhebi Iranit, ato kur morin abdes, abdes kur morin, ka dhe njëher i lojnë kom, a ka dhe njëher komve, pa qera, pa mes, hiq, dhe thot, as mes nuk ka, as qerap nuk ka, vesh, po veç komve i jep mes, sukur shka jep kryis mes, edhe komve i jep mes, po pseve ju pe bani kështu, a, thot, na e bojna këta me ajet, qysh me ajet, te ajeti i cili ka ardhën dhe thot, për abdestin, janë dy kirajete. Një kirajet ashtë wa erjule kum, dhe thot me fetha, a një kirajet ashtë wa erjuli kum, me kesra, dhe thot. Nëse e praktikojna që të dhe thot, me kesra, aja dhe më thonë duhet mi la kont. A nëse e praktikojna që ta me fetha, aja dhe më thonë mi dhonë mes kontve. A kemi qartë. Tu di rivajetat, të cilat janë në Kur'an, janë pikirajeteve të forta, janë të forta, dhe thot argumentohet me këtë ajet kuranor, se edhe kombe mes mjëdhonën, abdestja ta manë. Për atër fije me konë se në del dikush imam prej shijave, të cilin dhe thot e këna pa na të mur abdes, edhe kur mur abdes nuk i lojti kombe, për ju dha mes, namazin mas tina e këna ta manë, namazin ta manë. Për shka, sa e ka bindjen e vete, duke u mbështet në këtë ajet kuranor ku thot wa erjule kum, ndërsa ne kena bindjen ton te kirajeti wa erjuli kum, ashtu që se cili i cili e ka bindjen në ajetin edhe në kirajetin të sinë Allahu Dhul Gjilal e ka zbrit, dhe thot abdesin e ka tamam.